Qka është hukmi ajtë që nuk e e zekatin? Apo du të me anashkalu, me thonë, është kur gjënë? Kush ka e në tjep, kush do në tjep, kush nuk do nuk jep? Zekatin është obligim urdhën i Zotit dhe i prejnë dhe shtyllë për i shtyllat islamit argumentet që i përmenë më herët. Kanë thanë, ai cili e mohën zekatin, del prej fejes. Ai qka e mohën, se kufër është me mohu, me mshef. Ai qka mohën zekatin, del prej fejes. Hoq, ajo në qafira? Ka musliman që e falë namazin, a gjëran Ramazanin, te zekati e shtrëngon, nuk je. Në nuk i thojnë ati që ka dalë prej fejes. Se është kategoria e dytë që kanë përmenë ulemaja, ata janë prej gjehlit, prej kopratësies. Ai nuk ka vetdijet lartë se e ka obligim pa tjetër shumë me dhënë zekatin. Po çka ban? I dhimët mali, nuk e din vlerën e shpërblimit, nuk e din rrezikun dhe dënimin e mosdhënjes, atëherë çka? Jeb khalun, ata janë kopratës dhe nuk japin. Këto nuk kanë dalë prej fejes, po me pas shëriat, ta imponon, ta imponon deri në momentin që ti jep zekatin. E prandaj, ky islam është islam që të rregullon në raportin me Allah, me vetvete dhe me shoqëri. Qala Abu Bakr, e dimi rastin e Abu Bakrit, se një kategori e njerëzve mas vdekjes pejgamberit alajhissalam thotë s'ka mos zekat, u pitis. Vdiç pejgamberi s'ka nevojë mos zekat. Atëherë u thua Abu Bakr radiallahu anhu që deri atëherë Omeri u habit me çndrimin e Abu Bakrit, tha kush e ndan namazin prej zekatit, thotë ne do ta dënojmë ata me vdekje. Do të qaq afer namazin me zekatin njësoj, për shkak vlerës dhe peshës që ka. Mirë për ne themi se zekati është obligim për çdo musliman, dhe ai që e mohon ka bë kufër. Ndërsa ai i cili nuk e jep zekatin për shkak mosdijes, edhe nëna të fol për me ngrit këtë vetdije, dhe muslimani nuk guxon me thonë se jep zekatin. Po duhet me dhënë zekatin se është obligim dhe ai është nuk është hisja jote, pa është hisja e fukara. Tregon dënimi i kësaj, çka është dënimi i kësaj? Ai që nuk jep zekat, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që transmeton kuptim të hadithit Ebu Hurajra prej Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, ma min sahibi dhahab, ai i cili ka ari ose ai i cili ka argjend dhe nuk e jep hakin e vet, illa atëherë nuk e jep ata, atëherë në ditën e kiametit ai do të dënohet me pllaka të zjarta. Qa që di gjithë trupin, këtë anë dhe djeget dhe ftyra e ti dhe djeget. Minë në narë, fe ahumja aleja fi nari gjahennem dhe dhe di gjithë kohë të gjatë, sa që thuhet derin 50.000 vjetë dënimi ti në dhe të shuhet edhe dhe të dhejzet. Kjo në kuptim të hadithit për nga meri sallallahu alaihi wasallam. Khamsina alpsena hatta yukhda bejna le ibad, dhe i risat dalohen safët kush me shku në gjennet e kush me shku në gjennem. Rëziku dytë është, se ka thonë për nga me në hadithin e gjatë, pjesa e fundit hadithit është, Allahu e ka malku atë njëri cili nuk jep zeqat. Qka është mësme dhënë zeqat? Malkimi Zotit. Qka është malkimi Zotit? Je i priashtum për i rahmetit Allahu subhanahu wa ta'ala.